vit for umi rinor islam, do më thonë ka pas një event të rëndësishëm, duke nxjerr në pah vlerat të caktuara të cilat kryesisht janë të përqendruara në përkrahje dhe në stimulimin e të rinjve dhe të rejave, sa i përket avancimit të tyre në proceset edukative arsimore, në ngritjen akademike, apo në nxjerrjen në pah të disa vlerave të cilat ne si duket, ose nuk e kemi pas informacioni si që ishte rasti me çmimin për që unda ose thamë çmimi meritor për Ataullah Efendiun edhe për personalitete tjera, ose edhe ato që mund të të vërej se këtë vit ishte një risi dhe më thanë e veçant, ishte nxjerrja në pa edhe disa njerëzve të aftë të cilët ndoshta me nevoja të veçanta, por realisht do të thonë dy motër e vllat të verbër, por të cilët dëshmojnë se defektet nuk qëndrojnë në mungesat fizike, kushtimisht thënë, por qëndrojnë në mungesat ideore, edhe në mungesat e asaj që është njohje, kapacitet, aftësi mendore dhe kështu me radhë.